lidhur nga ngjarjet e fundit. Mendoni që duhet të mbyllet aplikacioni TikTok? Më mirë të edukohet populli. Të kërkojnë gocat që gratë martuara shkojnë ke një kakacat, ja një gugaç. Pse TikToku ja ka fajn? TikToku natyrisht në këtë kohë që jemi do i pranojmë të gjitha. Ktu bëhet fjala për një edukim përvarësim nga interneti, edukim shkollor, edukim sistemin, edukim shoqëria, jemi në një shoqëri maskiliste, ku dhuna është e tmerrshme në çdo anë, ku nderi është vetëm për vajzat, jo për burrat dhe gratë, në këto kushte nuk na ka fajn TikToku, ka tërë sistemi i edukimit që kemi ndërtuar në Shqipëri dhe tërë familja që demokracinë e quen anashin, ndoshta anashi edhe në dëmë të familjes konservatore tradicionale. Më shumë se maskilist. Më shumë se maskilist. Dhe sidomos në administratën edhe në këto më shumë se maskiliste. Pose ndoshta ndikon pak edhe edukimi vetë grave në raport me veten. Kushte mëra për të denoncuar dhunën, për të... Po sidomos në raporti, duke të qenë me TikTokun dhe me këto, duhet të jenë më të përgjeshme, më të kujdesshme, sepse është seks femër, seks i kristalt, që thyet shpesh, që është fragile. Edhe gratë vetë duhet, prandaj them, këtu kam e qindër shoqata dhe më mirë shoqata të fokusohen në problemet e edukimit dhe sidomos për gratë, sesa të merren, të marrin fonde dhe të çojnë, nuk e di se ku i çojnë. Thoni në vetë edukimin e grave, po më thoni për respektin që ato duhet të kenë pikë së pari për veten dhe për rolin e tyre në shoqëri. Edhe ne, edhe burrat. Edhe po e thash që në fillim sistemi edukimit është i tmerrshëm, është me mangësi të mëdha. Jemi në një vend akoma ku gratë qirren dhe përmbysin botën kur vdes njeri dhe akoma nuk kuptojmë ç'është vdekja, ç'është jeta, ç'është to. Unë e thash që në fillim që sistemi edukimit ka të bëjë shumë, sepse të pretendosh të mbyllësh TikTok nuk është zgjidhje. Do mbyllet TikToku, do hapet haptoku. Pra nuk ka ajo zgjidhje. Zgjidhja është edukimi, të mirat dhe të këqijat, avantazhet dhe disavantazhet. Dhe prindrit të mundohen që kur janë të vogël të edukojnë jo varësim nga rrjetet sociale, jo varësim nga interneti, me afate të caktuara, me kohë të caktuara. E zgjata shumë. Por varësin nga libri, a? E zgjata shumë. Libri në arruaj, libri sharruar. Libri sharruar. Jo nga të gjithë, ju lutem. Tani po flet me një pedagog. Gjithë të mira, suksese. Jo, absolutisht, jo nga të gjithë. Në mas, libri sharruar. Libri ishim rekullushëm. Atë që të jep libri, s'ta jep muzika, s'ta jep televizioni, s'ta japin në gjyrat. Sepse është fjali e kontroluar, e mirë ndërtuar, e mirë formuar, me leksikografi, me gjutë folur, me dialekt, me qatë duash. Nuk, atë që të jep libri, s'ta jep asë një gjë. Por, kërë është problemi madhë pasaj, se po të vazhdojmë me këshu, probleme ishim ke interneti, ke TikToku. Me fatë që rastisa me ju. Gjithë të mira, suksesin punën tuaj. Faleminderit shumë.